E përmendën edhe prindin e juaj që i ka shërby, do me thonë fushës mjekësisë dhe pacientëve çdo ditë. A ka qenë një udhërrefys edhe sa ka qenë e lehtë për ty me pas një shembull? Baba jam është anesteziologu i parë shqiptar në Prizren, themeluesi i anesteziologjisë në Prizren, edhe ka qenë edhe është idoli im, sepse ka shërby me nder edhe gjithmonë faqebardhë. Kështu që edhe sa herë unë e kom dalë me ta në rrugë, e kemi taku njerëzit, ka qenë një nder edhe privilegj me ecë krahas tij, do më thonë me mënyrën qysh njerëzit e kanë përshëndet edhe kanë falenderu çdo ditë për punën që e ka bo. Kështu që kjo ka qenë një shtytje më e madhe që unë e kom zgjedhë mjekësinë. Do më thonë çdo ditë kur edhe je sfidu se a je tu e bo një zgjedhje të mirë ose a ke bo një zgjedhje të mirë, do më thonë kjo ka qenë ajo ideja, ajo mendimi dhe koncepti yt që ti ke funksionu me ta. Do më thonë babi yt, idolli yt. Po, patjetër. Doktorish, a është sfiduese për një grua të jetë kirurge? Edhe cilat janë ato prapavijat që ndeshesh çdo ditë me to? Është shumë sfiduese. Nga vetë fakti që je femën, mandi me qenë femën e re, edhe e arritun, e ndështë tabu, jo vetëm të ne në Kosovë, po gjithkohë në botë, është sakrificë e madhe, është edhe mundi madhë, se për me arrit një diçka që një mashkull e arrin, një femën do të me punu 3 fesh ose 4 fesh ma shumë. Duke e ditë mentalitetin njerëzve në vendin tonë, si akceptojnë ata një femër kirurge në punën e përditshme që e ki me pacient? A e kanë të vështirë? Është e vështirë me bind një person, pa marrë parasysh nëse është i ri, është i vjetër, është femër ose mashkull, është shumë e vështirë me bind që te kime kry një punë edhe kime qenë në nivel si një mashkull tjetër. Është pak e vështirë, më thash, nuk është kjo tabu vetëm në vendin tonë, është gjithkohë në botë, edhe po i shoh disa video që përqarkullojnë në rrjetet sociale, që në momentin që të shohin për shembull pacientat edhe dukesh më e re, atëherë hezitojnë edhe mendojnë që po bisedojnë me një person që ndoshta nuk ka shumë eksperiencë, po në fakt që nuk është as pak e vërtetë. Kështu që është më vështirë, mirë po kemi arrit me të i kalu edhe atë pjesë më mërmendja. Ju si kirurge plastike dhe estetike, ju vazhdimisht shkoni në vende të ndryshme për trajnime profesionale. Sa ndihmojnë këta një gru, një kirurge në profesionin e vetë? Në fakt, nëse nuk shkon në për vende të ndryshme edhe e sheh se si po progredon, si po updatetohet mjekësia, në gjitha fushat, unë besoj, vetëm kirurgjin plastike, atëherë do të mbetesh i mangët edhe do të mbetesh me atë pjesën e vjetër të mjekësisë. Çdo ditë më shumë teknologjia, mjekësia po përparon edhe nëse në disa metoda kanë qenë shumë adekuate, një kohë, një të ardhme, metodat po ndryshojnë edhe ato metodat e vjetra po dalin që ndoshta nuk kanë qenë adekuate atë sa duhet, edhe po vazhdojmë me metodat të reja, të cilat po janë edhe më të përballueshme për pacientin, edhe më teta edhe për kirurgun.